është shprehur që lufta në Ukrainë përfundon kur ushtari i fundit rus të jetë larguar nga Krimea. Pra nuk e diskuton fare çështjet, le të themi, qytetet cilët janë pushtuar në Mariupoli, Bakhmuti apo edhe Kharkivi nëse bie, këto nuk diskutohen. Nuk i diskuton. Pra, sipas deklaratave dhe qëndrimeve diplomatike dhe të presidentit Zelenski, këto nuk diskutohen që duhet të kthehen në normalitet siç kanë qenë. Por ai konsideron luftën e mbytur me Rusin kur largohet ushtari i fundit nga Krimea, pra të marrim prap Krimen siç ishte. Do të thënë është pamundur. Po ama gjithmonë që në fillim konfliktit ka qenë një derë e hapur për negociata, sepse po të bëjmë një analizë të qëndrimeve të Turqisë që ditën e parë deri në sot, gjithmonë ka qenë po dhe jo, gjithmonë ka qenë nga dy anët, pikërisht për të lënë një derë, le të themi, negociatash apo për të lënë një aktor shtet që nuk është ka një peshë domethënë se edhe në aleancë, dhe në Perëndim dhe në Europë, për të lënë një aktor shtet i cili mund të kryejë atë negociatorin apo mund gjejë atë të mesën e artë mes palëve. Dakor, do shohim se çfarë do ndodhë deri në mes qershorit. Zoti Jauri, faleminderit shumë për kohën. Faleminderit juve, shikuesi.